Josefina Topalli habit me përgjigjen për kryedemokratin. Josefina Topalli, në një rrëfim të rrallë për jetën e saj personale dhe profesionale, ka treguar shumë gjëra që pak i dinin. Gjatë bisedës, Topalli hodhi disa kunja mbi kryetarin e Partisë Demokratike Lulzim Basha. Ish kryeparlamentarja pranoi se nuk ka qenë kurrë afër me të teksa thumboi, duke thënë se tani e ka kuptuar që ka korrupsion në opozitë. Unë s'kam patur kur marrëdhënie të afërta me të, kemi qenë të largët. E thash që vetëm tani e ka mësuar korrupsioni në opozitë. Forcat politike ka nevojë të hapen, të afrohen sa më shumë të rinj, të përgatisin klasën e re politike. Ne mund të investojmë shumë në krijimin e disa figurave të rëndësishme politike, por shumë pak mund të nxjerrim prej tyre. Të jesh në parlament nuk do të thotë të jesh politikan. Politika është xhungël, është si drogë dhe do pasion. Asgjë nuk arrihet pa pasion.